Luli i vocër, askush se njef lulin, as shokët e ti që për para ti lozi nuk e njofin. Ma mirë me thanë se e njofin, por ata lozin për hesap të vetë. Sot gjithë kush ka punët dhe telashet e veta, ashtu dhe fëmijët, ashtu dhe luli. More lull, shumë herët ke fillu e me shikua punën tante. Kur luli hynë o bord të shkollës, buza i qeshet nga pak, por askuj as një fjalë si thotë. Ecë nga dalë, të e shikua djathtas e majtas, po gjithë një të esë dhe risa të mri në cak të vetë. Aty, të dera e ruginës shkollore shumë i pëlqen të qëndroj. Aty është caku i ti i praru me rrezet e ngrofta të diellit në këto ditët e vjeshtës. Mbështetet luli për mur, grushtat e vegjël i shtjen ndër xhepa, hundën picrake të kuqur nga të ftohtit e mëngjesit ja sjell diellit dhe shikon. Gjatë që më tepër të rrek vëmendjen janë çizmet që i kanë të veshur disa shokë të tij. Sa të bukura janë, si shkëlqejnë, mendon luli dhe pa dashje i shkojnë syt ndër tullumbat e këmbëve të zbathuna. Nga kureshtja i afrohet një shoku që ka çizmet më të reja, ulet dhe shef lustrin e çizmes këmbët e veta të zbathuna. Aq shumë shkëlqejshin çizmet. Mbasi shoku me qizme fluturoi, luli nga dalë shkojte caku. Po si ja bani shkreti lull, ndoshta ja bajnë halen apo stujte mëshirës dhe të dashunis, ndoshta. Nga njëheri afrohet mësuesi lullit, dhe ku lulli e ka fytyrën e dlirë dhe papuçra, mësuesi ja lëllaton faqet, gushën, e lulli afrohet. Ja merë dorën, e shikon me sy pullumbi dhe kishte dash t'i falë diçka mësuesit, veç në i falë të lumbat e veta që kanë hapur gojen si me dasht me hangër mësuesin. Po, të lumbat e lulit të vocër kanë me hangër mësuesin.